S'ka si mu. Tash të tregoj. A e gjanë, arrite ti me pare? E, po. Nuk ishte kjo? A ka kjo ishte? Ku i shohë të flokët? Kjo mjekra do t'ishe pak më e gjonë. Pa i kam bo kur qesh, se kur qesh se i mblidhe, i kështu i dilte si çekiç. O, kush e këtu, kush është duke qesh. Nuk e di, bora dhe sonin, po s'më doli gjë, se më kërkoja. Ja. E bukur. Ti thu që të çoj këte tjetrën e? Atë që të të rimet. Për bluze. No civilization can corrupt my soul, të që? Po, me fut qytetërim, do më thënë me fut edhe pak me ferme që ke fut kafshën, në robin e lullet. Do me lidh diku te te mesit ose diçka që... Unë po i them, e kam bërë dhe shqip dhe anglisht, është e njëjta temë, zgjidhni kë doni, do ja çoj të dyja. E, po duhet me e bo atje, madhe. Qa piktura? A. Qysha, pse? A shumë, me atë, atë do të qemë, kjo është kot, domethënë, me fjalë kot. Ti mund të prezantosh, por është ideja me e bo atje, se vetëm një do dorëzohet. A, duhet pikturë kjo? Unë u knaqa duke kujtu që po bëj këto.